sot është më pranë se kur realizimi të ëndës shekullore dhe amanetit të rilindasve tanë, që nuk mund të shprehet më bukur se sa me fjalët e poetit ton kombëtar, Naim Frashërit, dielli lind aty ku perëndon. Dhe ju, shqiptarët e Greqisë, jeni shembulli më kuptimplot i fuqisë shqiptare të integrimit, sepse ju, me sakrificat tuaja të jashtëzakonshme, arritët të ktheheshit nga njerëz që ju shiknin kudo me sytë e paragjykimit në qytetarë të barabartë të Greqisë Europiane. Ju jeni frymëzim dhe burim krenarie.